Ulta Gixhari dhe Jonathan Islami kanë patur një romans që nuk zgjati më shumë se një muaj. Ideja e tyre u bësh kake edhe për ndarjen e Jonathan me të dashurën e tij. Ke fundit gjeti biseda në telefonin e Jonathanit mes tij dhe Oltës me përmbajtje plus 18. Burime bëjnë me dije për replika se ishte dashura e Jonathan Islami disponon screenshot të bisedave të cilat do të bëhen publike së shpejti. Ndërkohë, Jacqueline e cila la më herët shtëpinë e Big Brother duket se ka qenë një kërcënim për Oltën brenda shtëpisë, pasi kjo e fundit ka qenë në dieni të kësaj lidhjeje pas kësaj situate të pazakontë për këtë format. Që karakteristika Vigilenson, produksioni ka vendosur që të nominoj njëri nga konkurentët në këtë rast Jonathanin, që nxori një sekret jo të vogël, pasojat e të cilit do të shihen në vijim.